përmes një deklarate nga zëdhënësja e komisionit, janë raportuar shifra dhe një përqindje e caktuar deri në orën 11. Ndërkohë do më duhet saksoj, nuk është shifër zyrtare konfirmuar nga KQZ-ja. Për t'u thënë procedurën, kjo shifër ka ardhur përmes komunikimeve telefonike të specialistëve të Komisionit Qendror Zgjedhjeve me KZ-t dhe KZ-t i kanë marrë këto përmes komunikimeve po telefonike me sekretarët e qendrave të votimit. Duke ditur të themi edhe përbërjen aktuale të gjithë administratës zgjedhore, unë besoj që këto shifra minimalisht nuk janë të besueshme pa u konfirmuar zyrtarisht nga Komisioni Qendror i Zgjedhjeve. Kjo është ajo që unë mund të them tani, e them edhe një herë, nuk janë zyrtare, janë paraprake dhe vim thjesht vetëm përmes komunikimit telefonik. Ju a votuat sot? Akoma s'kam votuar.